të demantoj në aspektin profesional, asgjë personale, kolegët nga AME-ja. AME-ja në këtë reportazh i ka thënë gazetarit tonë përgjegjës për me i shti lokalet, me qup kërkesa për pëlqime, është komuna. Po dojnë mi u qitë fajnë juve? Faleminderit për debatin, faleminderit për temën, edhe më le që disa pika shumë të shkurta, të demantoj në aspektin profesional, asgjë personale, kolegët nga AME-ja. Një, thuhet aty që inspektorët do të bëjnë inspektimin. Inspektorët janë inspektor të parandalimit dhe hetimit të zjarrit, që janë punëtor të Agjencionit Menaxhimit të Emergjencave. Është e vërtet që inspektori me kërkesë të AME-s është vendosur, i është dhënë një zyre në komunë, jo vetëm në Prishtinë, por në gjitha komunat i është dhënë një zyrë, një hapësirë ku ai mund të veprojë dhe të operojë. Por është punëtori i AME-s, i përgjigjet AME-s dhe është nuk raporton tek drejtoria përkatëse në asnjë komunë e në këtë rast as në Prishtinë. Okej, apo vetëm mundon që tu veç më na shpjegoj që ky inspektor, i raport që po ndëgjoj që AME-ja ka nis me qup inspektor në për komuna. A është në për çdo komunë njëjtë që çdo komunë ka një inspektor të AME-s? Jo. Një pjesë e madhe të komunave nuk kanë inspektor të AME-s. Në rastin e kem të kolegës Drenasit, nuk ka në Nobileq, nuk ka në Podujev, nuk ka në pjesën e madhe atë sa di. Vetëm për kuriozitet, Prishtina ka vetëm një inspektor të parandalimit dhe hetimit të zjarrit. Paramendoj se Prishtina ka me regjistrim i ka 270.000 banor, jashtë regjistrimit i kim mbi 500.000 banor që frekuentojnë në Prishtinë. Apo me di që sa punon që ky inspektor? Inspektori është prej sa jam une në drejtori, edhe më herët se drejtori 4-5 vite të fundit. 4-5 vite. Pe bëj një pyetje hipotetike. Nëse nuk ishte qenë përgjegjësi e tyre, pse para 2 dite Agjencioni Menaxhimit të Emergjencave i ka ftuar të gjithë inspektorët e parandalimit dhe hetimit, i ka ftuar në takim dhe dje janë dalë kanë bërë inspektime të diskotekave. Pse? Nëse është përgjegjësi e komunës.